تبغي مني افراد الطفلين Tia, în de ce drum tu si roia? O să spac, nu te fric de Zotia! Dere sa unë me fëmijet mundohem e se s'kemi s'fart në grom! Ti e ndër shiru këve ideur dhe vjen këtu që t'me ja pësh mësima? O să spac, nu te fidira! O, fidir, thash! Ma e ndër... Fjeta, ma e ndër fjeta? Mami! Ora!
Nu știu, să-mi duni rog ce vești mă fac. Eu, pe ce s-a rogat să am filmat? Ce am făcut? Nu știu. Ashtë që të mos shkoni të pastroni pleure të shtëpisë të tjerve. Ne do të hani vetëm bukë, jafton që ti të mos lodhesh. Rriqe e pirim, këndoni të një duanë, sotit në e bëjnë ka bukë të telefonë. O Zotë, të që i agjerova, të që i besoj, të që i mbështetën dhe me begatitën tua i ftarë. Me njerë shko nga këtu! A nuk ishte si jemi duka gjëruara? Ti po më përgjëndet e nga shtëpia? A shpak nuk e frit nga zotja! Fëmijët që zite nga gjëruj nuk mund të hapin i ftar nga mos pakunjësia ite! Sqohë më nga këgjum! Smog të dëroj, smog! Më që... Ndëshkohë muna. Vëlla i dashur, të gjithë njerëzit gabojnë, të gjithë njerëzit bëjnë mëkate, sepse të këtë jeli ka krijuar Allah, pejgamberi thotë, sikur të mos bënit mëkate, Allahu do t'ju kishtesh dukur dhe do sillte njerëz tjerë që bëjnë mëkate, dhe kërkojnë falje, e Allahu do t'ju falë. Allahu kur i ka përshkruar besimtarët dhe besimtarët e devotshme, ata që ruajnë vetëm prej gabimeve, ka përmendur se prej cilësive të tyre është sa ato vijnë në mëkat, ose së paku nuk mund të ikin mëkateve të vogla. Valla i dashur, dëgjoj se ç'bëjnë ato që i friklohen Allahut kur vijnë në mëkat. Allahu gjatë përshkrimit të tyre thotë, edhe ata të cilët kur bëjnë ndonjë mëkat të shëmtuar, ose i bëjnë zullum vetes së tyre, e përmendin Allahun dhe kërkojnë falje për mëkatet e tyre. E kush që fal mëkatet përveç Allahut? Pra, dallimi mes besimtarit që vijnë në mëkat dhe mëkatarit ndaj Allahut
Allahut është ajo që ka thënë Ibn Mesudi radiallahu. Besimtari e sheh mëkatin si një kodër, që friksohet të mos bie mbi të, kurse e difitirshi e sheh atë si një mis që është ndalur në hundën e tij dhe e largon me lehtësi. A e kuptove dallimin mes kategorisë së parë dhe të ditë? Të dijat i bojnë mëkat Allahut, por se e para kur bën mëkat, i kohet, bendohet, i rënqetit zemra, kërkon falje për Zotit dhe vepron punë të mira, për ta shlyer atë që ka bërë. E sa i përket asaj tjetrës, ajo që bën mëkate dhe e thën urdhin Allahut, ajo kënaqet dhe gëzohet me punën e saj. Mëkateve nuk mund të ikin plotësisht, por vëllau i fisnik, dije se këto mëkate sillin dëm dhe nxin fytyrën e zemrën. Dëgjose si Allahu përshkruan jetën atyre që bëjnë mëkat Allahut dhe janë larguar rrugës së tij. Allahu i madhëruar thot: "E kush ja kthe shpinën udhëzimit tim, do të ketë jetë të vështirë dhe në ditën e Kiametit do të arrijë ngjallin të verbër." Jeta e këtyre mëkatarëve është në kundërshtim me fjalën e Allahut. Muzika që dëgjojnë të rëzitën ua ka turbulluar mendjen e tyre, e harami ua ka verbuar si. Kur dalin prej shtëpisë dhe kur kthehen, nuk e përmendin Allahun, e asë që bje ndërmend që ta fali namazit. Një pavesitar kërkon të lumturi në këtë botë. A i pasi studioj shkaqet e lumturis, e shkroj një liber. Lëre të shpërimin dhe filloj jetën. Mirë po, e kishtë kapuar veti ku ka kapuar lumturi. Pasi e shkroj liber, një dit lidhë i një litar në domën e ti dhe bari vetën. Eh, kush ja këtë shpinë dhe uzimi ti, do të ketë jetë të vështirë. Pra, ata që ja këtë shpinë në uzimi të Allahut, të vështirë dhe pse jetojnë si kurse që jetojnë njerëzit tjerë. Ushqenë si ata, vishën bukur, banojnë në palatë luksoze. Mirë po, cilë është rruga e shpëtimit? Rruga, vëlla i dashur, është qartë si kurse drita e diellit dhe rrezët e hënës. Kjo është rruga e pendimit, rruga e shpëtimit, rruga e çlirimit, rruga e suksesshme, rruga e lehtë, rruga e cila është e hapur për ti në çdo çast dhe moment. Nuk kërkohet nga ti diç, vetëm s'do të rrokasësh do ta përgjigjesh përgjigjen. Nuk ka dyshim se unë e fala që shpenduar, që ka besuar, që ka bërë vepra të mira dhe që përqendrohet për në rrugën e drejtë. Allahu i ndiri të gjithë robrit e ti besimtar dhe pabesimtar në pendim. Dhe tregoj sa i është i fat të gjithë mëkatet. Për ata që pendojnë dhe i praktisin ato, sa të qofshin të mëdha i fat të gjitha. Allahu edhe nëse janë mëkatet të mëdha, edhe nëse janë sa shkuma e detit. Allahu i lartësuar thotë: "Thuaj, o robët e mi, të cilat e keni ngarkuar me shumë gabime vetën tuaj. Mos e humni shpresën ndaj mëshirës Allahut, se vërtet Allahu i fal të gjithë mëkatet. Ai është i shumë fal dhe është mëshirues." O Zot, jeni unë më këtar me të. Si do më falë gruaja, si do më falë në fëmijët e mi, si do më falë Zotë. Kërkoj të Zotit të më falë, por nuk e di rrugën si do të hinë e të, dhe si do t'ja nisë. Si a i që mbytë dhe preti kusht që zjatë dorën. Unë jam si a i që ka humbur rrugën dhe preti kusht që ndihmojë.
unë jam në RSI dhe prezdrit. Mirë po, nuk e di cila është... Përshëndesim me një dorë trupitje të madhe. Kuptojmë në skenë edhe një herë për të doktora Jusë Arlindas, Arlend, falni, Arlend Selimi, Selma Saiti, Florina Selimi, Abdullah Osmani dhe Arta Zeneli, e cila është autore e dramës në fjalë, të cilën do ta kishim lutur që t'i drejtohet masës me disa fjalë. Urdhëro. Përshëndetje. Në fakt dua të falenderoj ato të cilët na ndihmuan për realizimin e këtij projekti. Fillimisht e falenderoj shumë ekipin, e cili bëri një punë të paloqshme. Pashtu falenderoj edhe Forumin Rinor Islam, i cili në mundësoj realizimin e këti projektit. Ju falimderit të gjithë juve të cilët në të gjuat. Mendoj se mesajji këti projekti ishte sa do pak i qartë. Ju falimderit.